Shqipëria ka kohë që praktikisht kafshohet. Ne kemi dëgjuar historitë që çfarë ndodh me frikën e madhe dhe me zërin e ngritur të specialistëve të mbrojtjes mjedisit për ngjarjet në Vjos, ose për shembull luftën e madhe që është bërë për të ruajtur Valbonën dhe lumet e rëndësishëm që ka ajo zonë që quhet praktikisht Lugina e Mirë në frëngjisht, të mos bëhen të mos tranden nga hidrocentralet si një dëshirë e madhe kapitaliste për fitim. Por unë do t'ju njoh sot ju me një ngjarje tjetër që ndodh në zonën Zall Gjeçaj. Dhe praktikisht do t'i lutem regjisë që të tregoj ca pamje, sepse dua t'ju tregoj se çfarë duam të bëjmë të njohur sot. Teatri apo godina rreth e për qark, si stadiumi, sikurse edhe ndërtesa që është afër me kullën e Sahatit, apo Muzeu Kombëtar, janë asgjë me atë që praktikisht po ndodh në Shqipëri. Shikoni çfarë pamje spektakolare, Parku Kombëtar Zall Gjoçaj. Ndodhet brenda territorit të Bashkisë Mat, në verilindje të Shqipërisë dhe ndan kufirin Parkun Kombëtar të Lurës në Veri, një sipërfaqe prej 140 hektarësh, që është përcaktuar si Park Kombëtar në vitin 1996. Aty do të ndërtohen dy hidrocentrale në pellgun ujmbledhës të lumit të Urakës dhe të Zallit të Mellthit, siç quhet, në Bashkinë Madhe dhe në Bashkinë Mirëdit. Për këtë projekt, nga ana e autoriteteve publike, janë lëshuar autorizime dhe miratimet për katse. Shikoni se çfarë ka ndodhur, pra praktikisht veprohet sot me duke patur në anën e vet ligjin, duke arritur deri në miratimin e lejes së ndërtimit me kusht. Kështu në janar të vitit 2020, pas shumë protestave, ankesave, banorët, cilët do të mbeten pa ujë, kanë ngritur padinë në gjykatën administrative. Situatat e jashtëzakonshme të fundit e kanë pezulluar për shkak të pandemisë punën e gjykatave, dhe ndërkohë ka vazhduar atje punimet, ja ky lum do të zhduket një ditë, mos u çuditni, ne do të futet nëpër tuba dhe të transferohet, por për këtë e për të tjera dua që të diskutoj fillimisht në një lidhje të drejtë për drejtë në Skype me zonjushën Aurora Leka dhe pastaj në një lidhje të drejtë për drejtë nga redaksia me zotin Dimitër Koleci. Shpresoj që ja ku i kam të dy, pra Aurora e Dimitër, përshëndetje. Përshëndetje. Duhet ju jap një lajm jo të mirë. Lajmi jo i mirë është çfarëdo që të flasim ne, çfarëdo që të shohin shqiptarët, ata nuk mund të emocionohen aq sa për të kaluar hundën e tyre personale të halleve dhe për të marrë me një ngjarje që për njerëzit praktikisht ndodh në një hiçmos vend, larg, ku njerëzit nuk kanë ndërmend të merren, jo me hidrocentrale, por praktikisht ata nuk humorën një pjesë e madhe me prej tyre me atë që ndodh brenda Tiranës dhe brenda shtëpisë tyre. Ndjeni, duke filluar nga ty Dimitër, ndjeni një ndjenjë disfatizmi, si më thënë, është humbur betejë për ju? Jo, ne nuk e besojmë që është humbur betejë, përderisa akoma lumi është në rrjedhën e vet, megjithse Parku Kombëtar Zall Gjoçaj ndodhet tani në zëngjirët e talibanëve të heteve të mbrojtura nga politika e të gjitha ngjyrave. Unë jam banor i fshatit Zall Gjoçaj, jam rritur në atë zonë, është një park kombëtar i mbrojtur me ligjë, mafia e heceve në bashkëpunim, si që thash, me politikën e gjitha ngjyrave, kanë hyrë brenda parkut kombëtar duke shfrytzuar mosmundësinë e banorëve për të protestuar, pas 8 muajsh qëndrese banore për të mos u prekur parku kombëtar dhe ujtë ti parku, u fotun brenda parku kombëtar duke shkaktuar një katastrofë mjedisore dhe një dëm të pari parushëm. Dhimi të duat të të bëjnë një pyetje të me një hershme. Unë thash në fillim, duke ju referuar një tregimi që tim ke bërë, pasi kemi folur dhe për para dhe është duhet të them që bashkë me Valbonën, për cilën kemi folur në një tjetër intervist, po thua një vit për para, dhe ndërko në Valbon hidrocentrali është bërë gati dhe i duhet vetëm të shtyp sustën për të filluar nga prodhimi, a i vënd perl i jashtëzakonshëm, se kush e ka marrë atë vendim, për ne është e pa kuptushme dhe e pa pranushme. Ti më the që në qofë se kjo ngjarje do të ndodhë, fshati në të cilin ti ke lindur, thjesht do të mbetet pa ujë. Ma shpjegon këtë të lutë? Po, unë jam banor i fshatit Mellth, që përfshihet brenda parkut kombëtar, brenda zonës së mbrojtur. Si për fshatit Mellth ku kam lindur unë, 2500 metra në zonën më të rëndësishme të parkut kombëtar,
në zonë më të rëndësishme të parkomtar, do të bëhet ndërprerja e këtyre burimeve që duhet ta sqarojmë që është uji i pishëm për këta banorë. Unë jam rritur me këtë ujë, e kemi përdorur këtë ujë në Shekuj, janë ngritur kullat dhe vendbanimet në atë zonë në sajt të këtij uji, dhe Ministria e Mjedisit, Ministria e Energjetikës, Agjencia e Zonave të Mbrojtura bëjnë veshin shurt dhe syrin qor përpara një masakre. Shko në një studim mjedisor, është e vërtet që ata kanë thënë që aty nuk kalon një lum? Po. Në studim mjedisor thuhet që aty nuk ka ujë, është një pruaj i thatë, uji merret në 500 metra në aty ku është burimi dhe pastaj humbet dhe aty nuk ekziston një lum i tillë. Edhe nuk shkruhet fare dhe nuk përcaktohet fare që këtë ujë këta banorë pinë, e përdorin për ujë të pishëm dhe për gjitha nevojat e tyre. Është dhe diçka tjetër. Për këta burime uji janë dy projekte për të furnizuar 15 fshatra me ujë të pishëm, duke marrë vetëm 30% të këtyre burimeve dhe duke lënë pjesën tjetër në rrjedhën e këtij lumi. Edhe Bashkia e Matit, të gjitha drejtoritë që merren me këtë çështje nuk e firmozën, nuk e dhanë këtë ujë që të vazhdonte të zbatoj projekti për ujë të pishëm 15 fshatra duke përfshirë edhe për qytetin e Borrelit, por ja dhanë firmën dhe dhanë okën një individi, një firme private që do ta shfrytëzojë këtë ujë me tubacione, me tunel duke devijuar tërësisht nga rrjedhi vet për ta shfrytëzuar për një hidrocentral që zona nuk përfiton as diçka. Dhe banorët e zonës nuk janë pyetur fare, nuk ka asnjë lloj sqarimi, nuk ka asnjë lloj tabele për çfarë do të bëjnë atje. Ata kanë hyrë si pushtues në këtë zonë, duke masakruar gjithë zonën, duke ndotur ujet e pishëve, duke përdhunuar psikologjisht të gjithë banorët dhe të gjithë kryepleqtë e fshatrave që janë ngritur dhe kanë protestuar që minutën e parë që është marrë ky vendim, të gjithë janë shkarkuar nga puna, të gjithë janë thirrur në polici, përdoret një dhunë psikologjike, përdoret një metodë terrori të banorëve, ata që nuk pranojnë kushtet e firmës, ata që nuk bëhen me firmën, ata që nuk rezistojnë dhe denancojnë këtë skandal, ata do të jenë në sinjestër për të hequr nga puna, për të kërcënuar gjëra të tjera të natë. Duhet pyes Aurora, ti je një aktiviste, këtë çështje e ke marrë për zemër dhe natyrisht ke bërë një luftë shumë të madhe që në fillim ngjarja ta kaloj rrethin vicios të mosnjohjes, të ketë mundësi të njihet më shumë. Unë fola në fillim dhe praktikisht e kam atë mendim, përgjithsisht nuk flas atë që nuk mendoj, por dua të them që kam një ndjesi që nuk ka vesh për të dëgjuar dhe për këtë ngjarje duhet të ketë dije gjithë zinxhiri administrativ i vendimeve të fuqishme në Shqipëri që shkon nga poshtë deri te kryeministri lart praktikisht. Ti mendon që smeten e ke ndjer veten të mundur nga kjo ngjarje sot këtë pyetje të rëndësishme? Ja kam bërë edhe vajzave për mbrojtjen e teatrit, do t'ja bëj edhe shumë të tjerëve, sepse kam një përshtypje që ndjejmë atë që në anglisht do t'ishte përkthyer helplessness. Si me thënë, pamundësia për të reaguar e për të fituar. Si të rezulton ty? Po, unë faktikisht do doja që ma kishe bërë këtë pyetje, se s'do doja ta pranoja që jemi vënë përballë një presioni të tillë, por mes njerëzish dhe të rinj aktivist si unë, ndjem që shteti sa vjen dhe bëhet më represiv, ndërsa për çështjen e Zall Gjoçajt, ju e përmendët pak më parë, dhe ne prandaj kemi dashur që t'i japim një zë pak më të fortë kësaj çështje, sepse kjo çështje nuk është çështje vetëm e banorëve të Zall Gjoçajt. Nuk është as atyre të Valbonës, as atyre të Vjosës, por janë dhënë diku te 700, mbi 700 leje ndërtimi për hidrocentrale. Çka do të thotë që mbi rreth 700 lumej po derivojnë ose po ju ndryshohet rrjedha e tyre. Çka do të thotë që kjo është emergjente për të reaguar, është emergjente për qënë edhe në vëmëndjen e opinionit publik, sepse 700 lumen, si kur t'jen, jo lumen, po dhe 700 qesme publike për t'u shfrytëzuar, do t'ishte, do t'kishe një ndikim t'jashtëzakonshëm në jetën e njeriu. Kështu që e unë si banore, e kujdo qyteti qofsha në Shqipëri, do kisha dashur, t'isha pyetur, e t'isha konsultuar se ç'bëhet me parqet kombëtare. Atë shteti shqiptar duhet ta ndajë mendjen. Këto fshatra të cilat fillimisht njëherë i shpall në listën e 100 fshatrave turistik, pastaj ndërton hidrocentrale, me iniciativën e vet i shpall parqe kombëtare
pastaj je për hidrocentrale. Du të ndajmë anë, çfarë do të bëjmë me to? Do të zhvilloj turizmin, blegtorin, bujqësin, atje nga i kanë sytë banorët, apo do t'i bëjë këto hidrocentrale të cilat me thënë vërtetën në përmjet studimeve është e vërtetuar që fitimet e tyre janë krejtësisht në proporcion të shdrejt me dëmën që i shkaktojnë mjedisit. Nuk dihet se çfarë fitojnë këto kompani dhe me se çfarë i bëjnë këto ndërtime, e jo më kur t'i vjen rradha shtetit t'i përdorë këto hidrocentrale. Që nuk e kemi idejnë farë se çfarë fitojnë. Unë duhet të ledzoj brënda të imbrikës tëndet të kujdeshme të përmbajtur si e gjdo njeri që ka një kultur, një sensibilitet në fakt, flet përveç pasionit, ka nevoj dhe për argument. Argumentin të gjithë e keni, argumenti është në pamjet që ne shojim, në pamjet spektakolare të një parku kombëtar, ku praktikisht me një dëshirë shkatruse, praktikisht vjen një kapitalizm agresiv që në Shqipëri është ullur këmë kryqë për i 30 vjetësh. Pyetja e fundit, po shumë e rëndësishme për ju është, what now? Çfarë do të bëjmë tani? Çfarë mund të bëjmë tani? Çështja sigurisht nuk ka përfunduar dhe nuk ka marrë akoma asë gjën kryesore. Ne jemi në një proces gjyqësor, i cili nuk ka shumë që ka njësur, me thënë drejten, nuk është shqyrtuar akoma në themel qështja dhe nuk është marrë në shqyrtim asë kërkesa jonë për marrë në masë për sigurimin e padisë. Shtu që ne jemi në pritje fillimisht të vendimit gjykatës, i cili shpresojmë të të visë sa më shpejt tani me rifillimin e punës tyre. Sigurisht nuk do t'i ndajmë protestat. A e keni internacionalizuar ju këtë ngjarje? Sepse është padyshim shumë e rëndësishme që njerëzit me sensibilitet, me nivel kulturor, e natyrisht me dëshirën për të mbrojtur pasuritë kombëtare në të gjithë botën, me siguri institucionet ndërkombëtare, shoqata të rëndësishme, do kishin reaguar, edhe pse në fakt për hir të vërtetës është treguar që zëri i tyre është ignoruar nga autoritetet shqiptare, kur ato e kanë në mendje për ta bërë një gjë, nuk i kanë dëgjuar, por ka ndodhur një lloj internacionalizimi, domethënë keni bërë çfarë keni mundur, ka mundësi të bëhet më shumë? Dimitër? Sigurisht që ka mundësi bëhet më shumë. Po, Dimitër? Kemi bërë çështën e mundur në mënyrën më demokratike të mundshme, duke reaguar 100 minutat e para në protesta, në gjukata, në teren, duke penguar firmën për 7 muaj, 8 muaj rjesht, duke vënë dhe një qadër në hyrjet parkut kombëtar, duke penguar firmën për të deportuar brenda parkutar dhe brenda zonës së mbrojtur. Duke shfrytzuar pandemin, duke shfrytzuar blokimin e protestave, ndalimin e protestave dhe blokimin e lëvizjeve të lirë të njerëzve, firma e shfrytzoi këtë rast dhe u fotën brenda parkut kombëtar duke ndotur gjithë ujët e parkut dhe duke bërë një shkatrim total në zonën e parkut. Atëre, ajo që duhet mbahet mend nga dëgjuesit tanë e shikuesit e televizionit është Zall Gjoçaj. Unë do të falenderoj me gjithë zemër Aurora Lekën dhe Dimitër Kolecin që ishin në lidhje të drejtë për drejtë me ne këtu në studio. Faleminderit shumë.